Mesazhi që solli i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte për qëllim që njerëzit të besojnë në Zotin e vetëm e të pashoq, ta adhurojnë atë, të vendosin tauhidin, pra njëshmërinë e tij, dhe të përpiqen për të, si dhe të përmbushin të drejtat e robërve të tij. Po ashtu, synimi ishte që njerëzit, pra muslimanët, të bëheshin një ummet i vetëm e të bashkëjetonin si vëllezër. Mirë po sot, megjithse ne pretendojmë të themi të njëjtin shahadet, besojmë në la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, brenda nesh ka përçarje dhe nuk ka unitet. Veprat tona nuk përputhen me mësimin që ne pretendojmë të ndjekim. Si pasojë, nëse mendojmë për gjendjen aktuale të botës muslimane, ajo është tejet shqetësuese. Edhe pse disa vende islamike kanë pasuri dhe burime natyrore, megjithatë, përpara superfuqive të botës, ato nuk kanë ndonjë pozitë të veçantë. Po ashtu, ato nuk kanë as ndonjë rol të dukshëm për përparimin e fesë dhe as përpjekjet për të zbatuar mësimet islame nuk duken në atë mas që duhet. Rezultati është i qartë, siç e kam thënë edhe më parë shumë herë. Në një situatë të tillë, të tjerët përfitojnë nga kjo gjendje. Prandaj, qeveritë e shteteve islamike, politikanët dhe mbretërit e tyre duhet të përpiqen që në vend se të kërkojnë vetëm interesat e tyre personale, të mendojnë se si ummeti islam të bëhemi një dhe për këtë duhet të bëjmë përpjekje të mëdha. Vetëm atëherë do të mund të shpëtojmë nga sulmet e botës, do të mund të ruajmë dinjitetin ton dhe do të mund të ndalojmë forcat kundra islame të përçajnë radhët tona. Në këtë drejtim, duhet të mendojmë edhe për një çështje tjetër. Çfarë zgjidhje i ka sjell Allahu i Madhërisëm në këtë epokë? Cili është ai organizim hynor që nëse e pranojmë dhe veprojmë sipas tij, mund të shpëtojmë nga këto probleme dhe mund të bëhemi një ummet i vetëm. Organizimi që ka vendosur Allahu është se ai ka dërguar Mesiun e premtuar, imamin e kohës, që të krijojë një ummet të bashkuar. Pra duhet të mendojmë për këtë zgjidhje. Kur vendet e botës islame të mendojnë për këtë çështje, vetëm atëherë do të mund të shpëtojnë nga trazirat dhe fitnet që po ngrihen kundër tyre. Sidoqoftë, si ahmedian, përpjekja dhe lutja jonë është që Allahu i Madhërisëm ta bashkojë ummetin musliman dhe t'i shpëtojë ata nga këto trazira e padrejtësi në të cilat sot po vuajnë. Prej kohësh kam folur për gjendjen e botës. Fillimisht mendohej se ndoshta vetëm Evropa dhe vendet e tjera perëndimore do të bëheshin shkaku i këtyre rrethanave. Në të vërtetë ato po bëhen shkak, por edhe vetë vendet islamike janë bërë shkak i kësaj situate. Në fakt, këto fuqi perëndimore fillimisht krijuan përçarje në vendet islamike dhe pastaj, duke i dhënë vazhdimisht hov kësaj përçarje, e përhapën atë nga një vend në tjetrin. एक से दूसरे मुल्क तक फैलाते चले गए. Planet e tyre janë të qarta. Ata duan që me forcën
e tyre ताकत के të जरिए marrin nën kontroll burimet e këtyre vendeve dhe t'i përdorin për interesat e और tyre. उन्हें अपने ज़ेर इस्तेमाल लाना चाहते हैं। Edhe pse disa vende arabe ममालिक के पास kanë pasuri, siç e përmenda më parë, अभी मैंने कहा megjithatë, këto fuqi perëndimore i kanë mbajtur ato nën kontrollin e tyre. उन्हें अपना ज़ेर नगीम बनाए हुए हैं। बहरहाल Ajo që kam thënë prej kohësh, जैसे si para të huajve, ashtu edhe para vetë muslimanëve, sot po shfaqet qartë në rezultatet që po shohim. इनके नताइज हम बहुत खुलकर देख रहे हैं। Kur nuk duhet të harrojmë हमेशा se याद रखनी चाहिए këto forca dejjaliste nuk dëshirojnë kur që muslimanët सुकून से të jetojnë në paqe dhe qetësi. नहीं देखना चाहते। Agenda e tyre kryesore është që në botën muslimane में të krijohen vazhdimisht përçarje dhe konflikte. Këto superfuqi सारी ताकतें dejjaliste धोखा देती रही हैं। gjithmonë i kanë mashtruar vendet arabe जहाँ तेल की aty ku ka pasuri të naftës apo burime të tjera, duke thënë se ne po bëjmë marrëveshje me ju për vendosjen e paqes. Por në të vërtetë दर हकीकत planet e tyre të brendshme kanë qenë krejtësisht të tjera dhe sot ato आज खुलकर सामने आ चुके janë bërë të qarta. बस हमारा Prandaj detyra jonë sot është që të përulemi para Allahut të Madhrishëm me lutje, veçanërisht për botën muslimane, दुआ करें sepse ajo ka shumë nevojë për këtë. Nëse analizojmë luftrat që po ndodhin sot në lindjen e mesme, पुलिस में bëhet shumë e qartë हम देखते हैं और ये बड़े se बात बड़ी वाज़ेह होती Shtetet e Bashkuara है कि अमेरिका ने kanë vendosur बहुत सारे मुस्लिम shumë baza ushtarake në vendet muslimane. Por pse janë vendosur këto baza? इसकी क्या वजह है? A janë për mbrojtjen e këtyre vendeve? Nga kush kërcenoheshin në të vërtetë vendet arabe? उन ताकतों Në ने fakt, këto superfuqi fillimisht krijuan vetë rreziqe dhe pastaj përhapën idenë se ekziston një kërcënim. खतरा है Prandaj është e nevojshme të vendosen baza ushtarake për mbrojtje. कि इन अड्डों को कायम किया जाए Megjithatë, और जिससे खतरा था मुसलमानों को हो këto सकता baza है उसके खिलाफ तो ये nuk do të përdoren kur kundër atyre që në të vërtetë përbëjnë kërcënim për muslimanët. मुसलमानों को इस बात Këto superfuqi gjithashtu i binden vendet islamike duke thënë: "Na jepni baza ushtarake, ne do t'ju sjellim përfitime tregtare dhe do të punojmë për interesat tuaja." हालांकि Në realitet, qëllimi i tyre ishte që të forconin praninë e tyre në këtë rajon përballë कि जो kundërshtarëve të veta. मुखालिफ ताकतें हैं उनके मुकाबले में मजबूत बुनियादों पर अपनी मौजूदगी को कायम रखा जाए। Edhe nëse vendet arabe kishin ndonjë rrezik, था भी ai në të shumtën e rasteve ishte i krijuar nga vetë këto superfuqi. वरना तो इनके Për ndryshe, mes vendeve të rajonit बात नहीं थी। nuk kishte ndonjë rrezik të tillë serioz. इन्होंने ये अड्डे Këto baza u vendosën për të ruajtur epërsinë e tyre në rajon, इनकी si ndaj botës jo islame, ashtu edhe ndaj botës islame. और इस्लामी दुनिया पर भी अपनी बर्तरी कायम करना चाहते थे। Irani gjithmonë ka qenë तो हमेशा një pengesë për to इन लोगों dhe को टकता रहता था। për shkak të dallimeve në besime, इख्तिलाफ की वजह से edhe disa vende islamike ishin kundër tij. इनके मुखालिफ थे। Këtë situatë, këto superfuqi e shfrytzuan. Meqense politika e Iranit ndaj Izraelit është më e ashpër, ata menduan se mënyra më e përshtatshme ishte që t'i bindnin vendet arabe dhe të vendosnin baza ushtarake aty अड्डे कायम किए। në mënyrë që të sigurohe mbrojtja e Izraelit dhe Irani të mbahej nën और presion. ईरान को खौफजदा करने के लिए अपनी मौजूदगी कायम रखी जाए। Rezultatet e kësaj janë tashmë të dukshme. और हम इसका नतीजा देख भी चुके Për हैं। shkak të këtyre bazave, की वजह से vendet arabe अरब ममालिक पर भी do të bëheshin objekt sulmesh dhe janë bërë, जो बिलाखिर हुए gjë që ka dëmtuar ekonomitë e tyre. तबाह हुई। Në vendet ku ka pasuri të naftës apo turizëm, इन pasojat negative janë असरात të mëdha. और पड़े। Nga kjo situatë kanë përfituar
pikërisht këto superfuqi dhe do të vazhdojnë të përfitojnë edhe në të ardhmen. Sepse kur ndodh luftë, edhe ekonomia dëmtohet. Atëherë, pala tjetër që sulmon përpiqet të shkatërrojë bazat e kundërshtarit. Meqense këto superfuqi kishin konflikt me Iranin, Irani ka vepruar duke goditur bazat amerikane në vendet arabe dhe duke u shkaktuar atyre dëme. इसने अरब ममालिक में मौजूद अमरीकी अड्डों को निशाना बनाया और उन्हें तबाह किया या नुकसान पहुंचाया. Jo më larg se dje, një gazetar arab shkroi se arabët duhet të jenë të kujdesshëm, sepse disa nga këto sulme që thuhet se po i kryen Irani mund të kryen edhe nga vetë Amerika dhe Izraeli. अमेरिका और इजराइल खुद भी कर सकते हैं. Edhe nëse disa sulme janë kryer më parë nga Irani, superfuqit do të kamuflohen për t'i sulmuar edhe vetë. Madje disa sulme Irani edhe ka përgënjeshtruar. Gazetari shkroi gjithashtu se është e mundur që në një moment tjetër Amerika dhe Izraeli të tërhiqen nga kjo luftë, ndërsa vendet e botës muslimane të vazhdojnë të luftojnë mes tyre. Dhe kjo pikërisht është synimi i superfuqive. Hazret Kalifi i 4 i Mesiut të premtuar radhiyallahu anhu, gjithashtu gjatë luftës së Irakut kishte paralemruar se kjo trazir do të përhapej në të gjithë botën, sikur bota muslimane ta kuptonte këtë. Nëse e shqyrtojmë sot situatën, shohim se me fillimin e luftës së Irakut ishin bërë përpjekje për të përhapur pasiguri edhe në vendet e tjera muslimane. Në këto vende u krijuan përçarje dhe që nga ajo kohë në shumë shtete islamike po vazhdon të përhapet pasiguria, gjë që askush nuk mund ta mohojë. Madje në disa raste shohim se vendet muslimane po luftojnë edhe kundër njëra tjetrës. Siç e kam thënë më parë, kjo pasiguri është përhapur nga vetë fuqitë perëndimore dhe në pamje të jashtme nuk duket ndonjë mundësi që ajo të ndalet, përveç se nëse vjen ndonjë vendim i veçantë nga Allahu i Madhrishëm. Por për atë muslimanët gjithsesi duhet të përpiqen. Prandaj duhet të bëjmë lutje që Allahu i Madhrishëm ta shpëtojë botën muslimane nga kjo pasiguri dhe nga këto trazira, dhe që muslimanët të jetojnë në paqe e të jenë vëllezër mes tyre. Ky është mësimi i Islamit. Jo që ata të presin kokat e njëri tjetrit. Prandaj detyra jonë dhe kjo është dhe prej kohësh po e bëjmë këtë detyrë, të paralajmërojmë si muslimanët ashtu edhe të tjerët, kundër padrejtësisë dhe ti vetëdijsojmë për rreziqet, sepse padrejtësia siç po shtohet dita ditës, duket se mund të shpërthej një luftë e madhe botërore. Madje disa komentues, disa analist perëndimor tashmë thonë se lufta botërore ka filluar. Edhe unë kam thënë se ajo ka filluar, por edhe tani, nëse bota muslimane vepron me maturi, zgjohet dhe bashkohet, ajo ende mund të shpëtojë nga trazirat e Dejjallit. Nëse e shikojmë gjendjen e botës, rreziku është shumë i madh. Siç kam thënë edhe më parë, se cili ndjek interesat e veta dhe kur egoizmi arrin kulmin, njeriu nuk mendon për asgjë tjetër përveç vetvetes. Prandaj duhet të kuptojmë se nëse duam të paksojmë trazirat në botë, kjo nuk arrihet vetëm duke marrë të drejtat tona. Duhet edhe t'u japim të drejtat të tjerëve.
Nëse bota muslimane e kupton këtë इस बात को dhe u thot miqve të saj në vendet perëndimore se për vendosjen e paqes अमन के क़याम edhe ata duhet të heqin dorë nga disa छोड़ने पड़े interesa, atëherë क्या छोड़ने mund të arrihet paqja, kurse ato jo që po heqin dorë nga të drejtat e veta, por po u uzurpojnë të drejtat të tjerëve. Prandaj, vendet islamike पड़े लेना होगा duhet të thonë qartë, veproni me drejtësi, vetëm pas kësaj mund të shohim paqe në botë. इसके लिए जैसे Prej kohësh unë i kam paralajmëruar njerëzit për këtë çështje. Në atë kohë disa kur më dëgjonin thoshin se këto fjalë janë shumë pesimiste dhe se një luftë e rrezikshme botërore nuk mund të ndodhë. रखते हो कि दुनिया खतरनाक जंग में Por शामिल हो जाएगी sot të njëjtët njerëz po thonë se ajo që dikur dukej e pamundur इस चीज को हम tani नामुमकिन समझते थे është bërë e mundur dhe po ndodh dhe luftrat tashmë kanë filluar. जंगें शुरू हो चुकी हैं Edhe analistët e tyre në Amerikë dhe Evropë जो अमेरिका और tani यूरोप में po shkruajnë se fillimi लग गए हैं i luftës botërore tashmë ka ndodhur हो चुकी हैं जैसे कि पहले मैंने dhe se ajo do të vazhdojë të zgjerohet. Për sa kohë që këto fuqi do të vazhdojnë të ndjekin interesat e tyre të padrejta, कोशिशें करते रहेंगे nuk ka gjasa që ky rrezik të ulet. होने का कोई इम्कान नहीं Kur shpërthen lufta, जंग होती है dëmi prek të dyja palët. दोनों तरफ तो Lufta që po zhvillohet në lindjen e mesme, हो रही है sipas disa deklarimeve, को तो ये जंग filloi kur Amerika sulmoi Iranin. Megjithatë, Irani ईरान ने qartazi kishte paralajmëruar më parë se nëse sulmohe, कि अगर हम पे हम do të godiste bazat amerikane ममालिक में në vendet arabe. हैं जो उन्होंने Kur lufta filloi, बनाए थे Irani और अब वो u bombardua. कर रहे हैं हम इन पर हमला करेंगे ईरान ने वाज़ेह तौर पर कहा था कि जब जंग शुरू हुई Pra, Irani u bombardua, तो qytetet e tij u shkatëruan dhe shumë civil, किया गया përfshirë gra dhe fëmijë, को मारा गया u vranë. इनके Madje u sulmua edhe vendbanimi i udhëheqësit të tyre shpirtëror को dhe shumë antar të familjes së tij उनके अक्सर अफराद humbën jetën. की जिंदगी का खात्मा किया गया Këto superfuqi pretendonin को ये ख्याल था dhe ngrinin slogane madje लगाते थे se duke rrëzuar regjimin को खत्म करेंगे तो फिर do t'i sillin liri popullit iranian, लेकिन por rezultoi e kundërta. असर हुआ जो Edhe ata sadopak तालिब भी थे që kishin kundërshtime ndaj regjimit, वो भी tani u bashkuan rreth tij, हो गए kurse और udhëheqësi i tyre shpirtëror, खामनाई Khamenei, ये नाम है u konsiderua si इनका martir, शहादत का मुकाम मिल गया dëshmor, और इस शहादत dhe për shkak të kësaj respekti ndaj tij te populli u shtua edhe më shumë, बच्चों को भी मार दिया गया sepse për iranianët खानदान को ai jo vetëm që sakrifikoi veten, por edhe gjithë familjen e tij. हुआ Kështu, kjo padrejtësi jo që ndryshoi regjimin në Iran, इनकी इज्जत përkundrazi इस्लाम और ज्यादा बढ़ ja shtoi respektin mes popullit. बहरहाल Si reagim ndaj këtyre sulmeve, edhe तौर पर Irani goditi bazat amerikane në vendet arabe. जो मगरबी Përveç kësaj, का गेट थे në disa raste Amerika filloi të pretendojë se Irani kishte sulmuar edhe rajone të naftës në Arabinë Saudite अमेरिका ने धमकी dhe paralajmëroi se do të ndërmerrte masa të ashpra. सऊदी अरब के फलां तेल के इलाके पर हमला किया तो हम यूं कर देंगे और बाज़ जगह कहा भी कि हमला कर दिया Megjithatë, इसलिए हम ये कर देंगे वो कर देंगे Irani deklaroi qartë se nuk kishte kryer sulme ndaj këtyre vendeve dhe as nuk kishte një qëllim të tillë. Kjo është një tjetër përpjekje मुसलमानों के खिलाफ për të krijuar urrëtie mes muslimanëve nga ana e superfuqive. Siç përmenda më parë, edhe disa gazetar kanë shkruar se është e mundur që disa nga këto sulme एक जर्नलिस्ट का मैंने बयान पढ़ा ने कहा है të jenë kryer nga vetë këto superfuqi dhe pastaj
të jenë atribuar Iranit. जैसा कि मैंने कहा है Në këto rrethana, ने bota muslimane duhet të veprojë me shumë maturi dhe mençuri. Por ne si Ahmedian, megjithse ndjejmë dhimbje për këtë gjendje, दर्द रखने के jemi të मजबूर हैं, kufizuar. हम कुछ कर नहीं सकते Nuk mund të bëjmë gjë tjetër përveç se t'i paralajmërojmë, të bëjmë dua, të lutemi për ta समझाने की कोशिश dhe të përpiqemi të shpjegojmë se ajo që po ndodh është e gabuar. मुसलमान हुकूमतें Nëse qeveritë muslimane edhe tani e kuptojnë këtë dhe vendosin përpara jo vetëm interesat e vendeve të tyre, por edhe interesat e ummetit musliman dhe nuk tradhtojnë njëri tjetrin, atëherë ende mund të shmanget një pjesë e këtij dëmi. के अरब ममालिक Megjithse në disa vende arabe kanë pasuri të mëdha të naftës, दौलत है ato nuk kanë kapacitete të mjaftueshme mbrojtëse dhe as industri të zhvilluar. Vetëm pasuria e naftës ose zhvillimi i turizmit nuk mjafton për zhvillimin e vendit. तरक्की नहीं हो सकती इसका Ekonomitë e tyre varen plotësisht nga bota perëndimore dhe nga superfuqitë e mëdha. जैसा कि मैंने कहा इनकी इसी Siç ju thash, duke përfituar nga kjo dobësi, këto superfuqi perëndimore kanë vendosur baza ushtarake në rajon. ईरान के खिलाफ जंग Kur filloi lufta me Iranin, Irani goditi këto baza amerikane në vendet arabe. शुरू कर दिए ना अरब मुल्क को हमले नहीं किए बल्कि Megjithatë, को हमले किए हैं। superfuqitë लेकिन अब tani po përhapin idenë të vendet arabe, duke u thënë Irani po ju sulmon ju, कि अब ये जंग ndërkohë që në realitet तैयार कर चुकी है Irani po godet bazat amerikane. की तरफ से मिसाइल फेंके जा रहे हैं जिन्हें इंटरसेप्ट करने के लिए अमेरिकियों ने अपना एक दिफाई निज़ाम तो बनाया हुआ है लेकिन तजदिया निगार अब ये लिख रहे हैं कि अगर Siç është e ईरान qartë, 50,000 kjo रॉकेट luftë tashmë ka marrë një formë shumë të rrezikshme. Irani po lëshon raketa dhe për t'i ndalur ato Amerika ka vendosur sisteme mbrojtëse. Por analistët thonë se nëse Irani përdor një raketë që kushton rreth $50,000, për ta rrëzuar atë përdoren disa raketa mbrojtëse që kushtojnë disa miliona $. कि मुआशी लिहाज Disa analistë madje thonë se nga ana ekonomike kjo po i shkakton humbje Amerikës. से एक ख्याल है Por kjo është vetëm një supozim, sepse këto superfuqi i llogarisin mirë të gjitha shpenzimit. और उस पूरा जायजा लेती हैं उन्होंने Unë nuk mendoj se këto superfuqi do t'i heqin vetë këto humbje financiare, ये përkundrazi, ऊपर डालेंगी do t'ua taksojnë vendeve arabe, वसूल कर रही होंगी me arsyetimin कि हम तुम्हारा se po ju mbrojmë ju. एक तरफ Nga njëra anë, puset e naftës të vendeve arabe po mbyllen, बढ़ रही है çmimet po rriten, और तेल ndërsa në anën tjetër, नहीं आ रही है këto vende तो दूसरी तरफ do të ये नुकसान detyrohen të paguajnë edhe kostot e mbrojtjes. Si pasojë, rezervat e tyre ekonomike do të paksohen dhe në fund ekonomia e botës arabe do të pësojë dëme të mëdha. दुनिया की मईशत को बहुत ज़्यादा नुकसान होगा Edhe pse disa pasoja mund të prekin ये बड़ी edhe ताकतों को भी नुकसान होगा fuqitë e mëdha, लेकिन सबसे dëmi më i madh do t'i godas vendet arabe. और इस बात Dhe को këtë ata duhet ta kuptojnë sa më parë. Tani shohim देखते हैं se presidenti कि अमेरिका aktual के सदर i Amerikës po zbaton की पॉलिसी को ही në praktik të njëjtën politikë që kanë ndjekur edhe qeveritë e tyre të mëparshme. बल्कि हमेशा Kjo nuk është vetëm politika e kësaj qeverie të sotme, përkundrazi, prej kohësh politika e tyre ka qenë që kudo që të dëshirojnë और फिर किसी të marrin me forcë nën kontroll नकास पैदा करने की burimet e कि ये वजह हुई një vendi वो वजह हुई। dhe pastaj të përpiqen कि अब तो të gjejnë ndonjë arsyetim për ta justifikuar veprimin e tyre. वाइस प्रेसिडेंट हैं अमेरिका के Madje edhe zvendes presidenti aktual i Amerikës ka deklaruar duke thënë, nëse një vend i caktuar nuk bashkohet me ne, तो हम do të marrim forcërisht burimet e atij vendi, derisa ta detyrojmë atë që të bashkohet me ne. जो ममालिक Kështu, जंग में शामिल नहीं vendet që nuk përfshihen në luftë उन पर përballen me sanksione dhe ndëshkime ekonomike. पिछले दिनों स्पेन Ditët e fundit, kryeministri i Spanjës tregoi guxim duke thënë, vendi ynë nuk do të marrë pjesë në këtë luftë dhe nuk do të lejojmë që bazat tona ushtarake të përdoren. Si përgjigje, तुम्हारे साथ ata morën kërcënime se Amerika do të ndërpresë marrëdhënie tregtare me Spanjën. Kështu, përmes presionit dhe metodave të padrejta, shtetet dhe popujt detyrohen të bashkohen me ta. कि वो इनके साथ Në një situatë të tillë, drejtësia हाल में
nuk ekziston më. इंसाफ तो कहीं बाकी नहीं रहा Dhe kur drejtësia zhduket, इंसाफ ना रहे atëherë shfaqen shkatërime dhe pasoja shumë të rrezikshme, खतरनाक të cilat tashmë po shihen पैदा हो रहे हैं dhe në të ardhmen mund të jenë बल्कि edhe më të rënda. इससे भी ज़्यादा खतरनाक नताज बहुत भयानक नताज पैदा होंगे Para disa ditësh në Parlamentin Evropian, पार्लियामेंट में një deputete spanjolle जो स्पेनिश हैं foli hapur për këtë çështje. उन्होंने बड़ा खुल के वहाँ बयान दिया Ajo theksoi se në Amerikë कि किसी जंग में në asnjë luftë të saj, औरत को आज़ादी नहीं मिली pra औरत थी उन्होंने nuk thot Amerika në asnjë luftë të saj क्योंकि कहते हैं nuk u ka sjell liri grave. दावा है Dhe duke qenë vetë grua, ajo ngriti këtë pikë sepse amerikanët pretendojnë se po luftojnë për lirinë e grave iraniane. Ajo tha se ky pretendim është i pavërtet dhe se një luftë e tillë nuk do t'u sjell kurrë liri grave iraniane. Sipas saj, Amerika asnjëherë nuk ka zhvilluar luftë për të çliruar gratë dhe nuk ka arritur t'u sigurojë atyre liri. कामयाब हुए हैं Në thelb, बहरहाल edhe pse ऐसा ये है Amerika kishte tashmë një lloj dominimi në këto vende, एक हद तक गुजारा tani थी duke përfshirë hapur edhe Izraelin në këtë proces, इजराइल को खुलेआम शामिल करके इस ky dominim को po forcohen किया जा रहा है edhe më shumë. Këtë dominim po forcon edhe më shumë. इस्लामी ममालिक की बात नहीं समझते Megjithatë, vendet arabe dhe ato islamike nuk po e kuptojnë se përmes presionit, metodave të padrejta dhe dredhive dejalliste, फसाया जा ato po shtyhen drejt një situate ku do të luftojnë kundër një vendi tjetër islamik. Në këtë mënyrë, muslimanët do të përballen me muslimanët. Ndërkohë, बहरहाल Rusia dhe Kina po krijojnë bllokun e tyre. अपना ब्लॉक बना रहे हैं Është e qartë se këto blloqe që po formohen ब्लॉक sot जो बन रहे हैं do të vazhdojnë të rriten dhe të forcohen edhe më shumë në të ardhmen. होंगे Si pasojë, इस्लामी दुनिया bota islame rrezikon të mbetet fushbeteje, बनी रहेगी sepse ajo zotron burime të mëdha से वसाइल që këto superfuqi duan t'i kontrollojnë. करना चाहते हैं Sikur muslimanët काश मुसलमान ta kuptojnë këtë dhe të vepronin me mençuri. अब ये कहते हैं Tani Amerika का dhe aleatët e saj thonë se sulmi ndaj Iranit u bë sepse ky vend kishte plane të caktuara dhe se nëse ato plane realizoheshin do të kishte pasoja të rënda. यानी सिर्फ एक Ata pretendojnë se Irani mund të zhvillonte armë bërthamore dhe për këtë arsye u ndërmor sulmi. Pra, duke krijuar vetëm një supozim apo skenar të mundshëm, e nisën luftën. Kjo është në thelb një formë presioni dhe imponimi. निगारों ने भी Edhe disa analistë perëndimor tani po pranojnë se shkatrimi i Iranit ose zhvillimi i një lufte kundër tij nuk është aq i lehtë sa ishte menduar. Irani është një vend i madh dhe i gjerë dhe zotron një farfuqie. कुछ न Prandaj, kjo luftë और ये mund të zgjasë për një kohë të gjatë. गो कि इसका नुकसान Edhe pse है कि kjo do të ndikojë negativisht në ekonominë e gjithë botës, दुनिया पर इसका ndikimi më i madh do të ndihet në botën muslimane. अगर फिर Por gjëja më e dhimbshme është se në këtë konflikt muslimanët मुसलमान ही po derdhin gjakun e muslimanëve. Muslimanët duhet të kenë frikë nga ndëshkimi i Allahut të Madhërisëm. करना चाहिए Janë vrarë qindra fëmijë dhe shumë civil të pafajshëm. Edhe disa analistë në vendet perëndimore kanë shkruar se nëse ndodh një sulm në Izrael, në Amerikë apo në ndonjë vend tjetër perëndimor dhe और हमारे vriten disa fëmijë, atëherë gazetat mbushen me artikuj dhe diskutime për ditë të tëra. Por në vendet islamike, एक स्कूल पर बमबारी करके kur bombardohen shkolla dhe vriten qindra fëmijë, atje pothuajse askush nuk flet për këtë. Kjo ndodhi më parë në Palestinë, tani po ndodh edhe në Iran. होता है Duket sikur इनकी नजदीक në thonë ata, जान की në sytë e tyre jeta e një muslimani nuk ka asnjë vlerë. Sidoqoftë, Allahu i Madhërisëm u dhënë mençuri muslimanëve që të veprojnë me maturi dhe të përpiqen të zgjidhin problemet duke u ulur bashkë e duke dialoguar. तौहीद का दावा करने वाले Kur ata pretendojnë se besojnë në tauhid, pra në njëshmërinë e Allahut, atëherë duhet të krijojnë edhe unitet इल्जाम तराशी për vendosjen e tauhidit, për vendosjen e njëshmërisë së Allahut. Nuk duhet të krijojnë akuza të ndërsjella për të hapur konflikte të reja. की वजह से भी झगड़े Shpesh thuhet se për shkak të dallimeve në besim po rriten konfliktet.
Është e vërtetë që në mesin e muslimanëve ka konflikte dhe për shkak të bindjeve fetare ka konflikte. Ndërkohë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte aq i kujdesshëm dhe aq i dhëmshëm saqë kur disa sahabë i thanë se një person ishte, pra për një person të caktuar thanë se ishte hipokrit, pra munafik, ai u përgjigj, për sa kohë që ai thot la ilaha illallah, unë nuk mund të them asgjë kundër tij dhe as ju nuk duhet ta quani hipokrit atë. Prandaj, të krijojnë grindje për gjëra të vogla është në të vërtetë muslimanët vetëm se e dëmtojnë vetveten. Allahu i madhrishëm u dhënë me muslimanëve mençuri edhe në këtë çështje. Edhe tani, ata duhet të kuptojnë se nuk duhet të dalin kundër Iranit vetëm për shkak të bindjeve fetare. Islami ka ardhur për vendosjen e tauhidit, për vendosjen e njëshmërisë së Allahut. Prandaj, duhet të përpiqen për këtë qëllim. Vendet islamike nuk duhet t'i konsiderojnë superfuqitë si zotat e tyre, sepse fuqia e përhershme i takon vetëm Allahut. Nëse ato do t'i pandehin këto superfuqi si mbështetje kryesore të tyre, atëherë këto superfuqi do të marrin në kontroll një nga një të gjitha vendet islamike dhe do të zhduket edhe sundimi i tyre që është në dukje në sundim. Prandaj, ende ka kohë për të zgjuar dhe për të kthyer drejt Allahut. Këta njerëz të dhënë pas botës kanë shkatruar paqen dhe qetësinë e botës, veçanërisht të botës muslimane, dhe në të ardhmen do të vazhdojnë ta bëjnë këtë. Në Kur'an, Allahu i madhrishëm i udhëzon muslimanët duke thënë: "Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafiya ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin." Domethënë, pra përkthimi i këtij ajeti është: nëse dy grupe nga besimtarët luftojnë me njëri tjetrin, bëni pajtim mes tyre. Nëse njëri prej të dyve rebelohet mbi tjetrin, luftoni kundër atij që është rebeluar, derisa ai të kthehet te vendimi i Allahut. E kur kthehet, pajtojini me rregullsi dhe bëni drejtësi. Sigurisht, Allahu i do ata që punojnë me drejtësi. Ky është parimi që është i domosdoshëm jo vetëm për paqen në botë, por sidomos për botën muslimane, sepse Allahu i madhrishëm muslimanëve u ka dhënë këtë udhëzim të qartë në Kur'anin e shenjtë. Prandaj, duhet të përmbushni kërkesat e drejtësisë dhe të paanësisë. Edhe organizata e vendeve islamike duhet të luajë rolin e saj në këtë drejtim. Gjithashtu, duhet keni të qartë kur ndërmerrni përpjekje për pajtim, nuk duhet të vihen përpara interesat personale, por duhet të shqyrtoni shkaqet e vërteta të konfliktit. Dhe këto shkaqe janë të dukshme, të qarta. Forcat dëgjalliste dëshirojnë të nxisin përçarje mes nesh. Edhe organizata si Kombet e Bashkuara nuk kanë luajtur ndonjë rol pozitiv në këtë drejtim. Madje sot edhe njerëzit kanë filluar ta kritikojnë këtë organizatë. Andaj, nëse veprojmë duke u ngritur mbi interesat personale dhe mbi interesat e një shteti të vetëm, atëherë mund të shpëtojmë. Përndryshe, do të bijem në duart e forcave dëgjalliste. Andaj, të gjitha shtetet islamike kanë nevojë të bashkojnë kokat dhe të gjejnë zgjidhje. Në vazhdim të ajetit që u citova më lart, Allahu i madhrishëm gjithashtu thotë: "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun." Padyshim, besimtarët janë vëllezër, andaj bëni pajtim mes vëllezërve tuaj dhe keni druajtje ndaj Allahut që të mëshiroheni. Edhe nëse lindin mosmarrveshje mes muslimanëve, siç thuhet për dallimet mes Iranit dhe disa vendeve arabe apo mes vendeve të tjera muslimane, ata duhet të kuptojnë se lidhja e tyre themelore është vëllazëria islame. Mosmarrveshjet e vogla nuk duhet të bëhen shkak për të shkatruar këtë vëllazëri. Vendet muslimane duhet të kushtojnë vëmendje të veçantë kësaj çështjeje. Përndryshe, forcat kundra islame, siç u thash, do të përfitojnë nga kjo përçarje.
Prandaj, vendet arabe dhe gjithashtu qeveria e Iranit duhet përpiqen të gjejnë një zgjidhje paqësore. Kina dhe disa vende të tjera, përfshirë Pakistanin, kanë ofruar të ndërmjetësojnë për paqe. Sikur bota muslimane ta kuptonte këtë, Allahu i Madhërisëm u dhënë mençuri. Sidoqoftë, detyra jonë është që të lutemi veçanërisht për botën muslimane dhe për të pafajshmit. Gjatë muajit të Ramazanit nuk duhet të kufizohemi vetëm në lutje për nevojat tona personale, por duhet të lutemi edhe për ummetin musliman. Allahu i Madhërisëm u dhënë mençuri që në botë dhe veçanërisht në botën muslimane të vendosin paqe dhe që muslimani të mos bëhet vrasës si muslimanit. Ata që sot po luftojnë mes tyre dhe po vrasin njëri tjetrin padrejtësisht, po bëhen shkak për zemrimin e Allahut të Madhërisëm. Njerëzit e tillë jo vetëm që do të pësojnë humbje në këtë botë, por edhe në botën tjetër. Prandaj duhet të kushtohet vëmendje e veçantë kësaj çështjeje dhe mbi të gjitha duhet të bëjmë lutje të sinqerta. Allahu i Madhërisëm na dhënë edhe neve mundësinë që të bëjmë lutje të vërteta dhe të sinqerta.